Giulio Cambera, i skuadrës italiane është shpallur edhe fituesi e etapës Elbasan Vlorë me vetëm 1 sekondë më shumë në finish nga ndjekësit e tij. Cambera, shqiptari i cili garon për skuadrën italiane, është shkëputur vetëm në fund, ndërsa më njëherë pas tij janë renditur 2 grekë. Giulio Cambera, i skuadrës italiane, shpallet fitues i etapës Elbasan Vlorë me vetëm 1 sekondë më shumë në finish nga ndjekësit e tij. Cambera, shqiptari i cili garon për skuadrën italiane, është shkëputur vetëm në fund, ndërsa më njëherë pas tij janë renditur 2 grekët, Jorgos dhe Zisis. Giulio Cambera ka regjistruar kohën 4 orë 16 minuta dhe 29 sekonda, ndërsa greku 4 orë 16 minuta dhe 30 sekonda, ndërsa në vend të tretë Sulojs me 4 orë 16 minuta dhe 31 sekonda, të dy këta ciklist pjesë skuadrës së njëjtë. Gara ka qenë fort në finish dhe në hyrje të lojës, grupi i ciklistëve ka vijuar bashkë deri afër finishit, aty ku në ndalimet e fundit Cambera i ka arritur të marrë dhe fitoren, një shqiptar për një skuadrë italiane që fiton në tokën e tij. Nga Elbasani, gara ka startuar prej orës 11 të paradites. Gara ka qenë fort, ndërsa në kilometrat e fundit është bërë bashkë një grumbull ciklistësh dhe vetëm në metrat e fundit ka ardhur shkëputja Camberaj që fiton etapën Elbasan Vlorë. Po, erdhëm këtu për të fituar. Unë jam shqiptar në Turin e Shqipërisë, është gjithmonë e bukur të fitosh. Duhet të falenderoj skuadrën time që sot më ndihmoi deri në fund. Pa atyre nuk do kisha fituar dhe fitoria është edhe atyre të gjithë skuadrës. Ndërkohë, pas etapës Elbasan Vlorë rrethi 74 ciklistë i Shqipërisë vijnë të kryesohet nga italiani Matteo Rabotini.